Pas protestës së banorëve të ish Kënetës, të cilët kërkonin infrastrukturën e munguar në disa rrugë të kësaj zone dhe rehabilitimin e kanalit, që sa herë ka rreshje shiu i përmbyt banesat, kryetaria e bashkisë në detyrë, Emiriana Sako, ka zhvilluar një takim me ta. Ajo ka pranuar problematikën duke u shprehur se ndërhyrjet e kryera në këtë hapësirë nuk kanë qenë të mjaftueshme. Patjetër që edhe në këtë zonë kemi bërë ndërhyrjet, por rreshjet kanë ato impaktet e veta në zonat të cilat janë në kuotën e zerot nivelit detit, me gjitha të puna jonë është vazhdojnë pa ndërprerje. Kryebashkiakja Sako ka premtuar se shumë shpejt do të hartohen projekte për rekonstruksionin e 4 rrugëve në këtë zonë, me të gjithë infrastrukturën e nevojshme, asfaltim, drejtim dhe gjelbërim, dhe do të shihet mundësia e kryerjes së këtyre investimeve me fondet e bashkisë, por edhe me ndihmën e qeverisë shqiptare. Po kështu ajo deklaroi se po vijon puna për pastrimin e kanaleve në këtë zonë, punime që po kryhen nga ndërmarrja rruga. Jemi këtu për të parë shqetësimet e banorëve të kësaj zone, ka nevojë për investim patjetër, është informacion që dihet nga Bashkia e Durrësit, por gjithmonë kemi menduar që investimet të kryhen edhe në varësi të buxheteve të bashkisë, edhe të fragmentuara, duke i dhënë prioritet nga fillimi i rrugës Agoga dhe në vazhdim. Janë rreth 4 rrugë, të cilët do të fillojë rilevimi topografik dhe më tej do të hartojmë projektin për të parë buxhetimin qoftë me Bashkinë Durrës, qoftë duke drejtuar qeverisë shqiptare për të na dhënë një fond, në mënyrë që këto investimet kanë të jetë infrastruktura e plot me gjithë elementët dhe gjithë komponentët, asfaltimi rrugës, trotuar, mundësi që do shohim kurse të biçikleta nëse do ketë mundësi ndriçimin dhe gjelbrimin e zonës. Në mënyrë që gjithë kjo zonë t'i kthehet një normaliteti edhe këta banorë të kenë mundësi që të kenë aksesueshmërinë e duhur në banesat e tyre. Kryebashkiakja Sako gjatë këtij takimi siguroi se janë marrë parasysh të gjitha shqetësimet e këtyre banorëve dhe në sajt të investimeve që do të kryhen, do të vendoset normaliteti edhe në këtë zonë.